Furnizimi me ujë edhe i ditë në Kininal është aqi dobet, po ndërmarja ujësielësit Batlava ka mëngesa tjera administrative për qytetarët që është katastrofë, që ledzimi i ujmazve bëhët zdo 6-7 mujë apo në vit, dhe për qytetarin grumbullohet borqi i ujësielësit dhe është vështirë për ta paguar. Këto, po e thëmë me qëllim, sepse në lazin vëneshtra kështu ndohë. Në me thonë, nuk e ledzojnë muj pas mujt, por për zdo 5-6 muj apo një vit. E atë herë, për neve me të ardhuna tulta si pensionist, apo punëtorët me të ardhuna mesatare që ka një cilë në 70 euro, shumë vështirë, ne pagu për një herë. Mirë kishme qenë që zdo mujt e ledzojnë ujmacin dhe zdo mujt paguat atë sa i takon sa. Për kryetaren e Prishtinës, ajo që ka thotë për fushat zgjedhore, une kom drejt pas drejt kontakt me to për ndërtimin, ju kom drejtu disa herë me shtim, kur i herë së përgjigjë. Dhe me thonë, fushata është diska tjetër, me fjallë tjera i thojnë rëmë. Nuk është qashtu, që është total. Thot i pranoj palët, kur s'm ka pranu, kom shku me thonë një 20 herë. Përgjigjet në shkresa nuk përgjigjet kur, e kom që 6 muaj një lanë që ju kom drejtuë, nuk përgjigjet, ato që ka thot juve për televizion dhe mjetët informimit nuk o qashtu. Jem të shkuar në podijet. Kem, mos e kam bunarin në shtëpi. Për ndryshe? Për ndryshe jo. Ku jetoni? Në Prishtinë, në lagjën në Vranjës. Aha, si që thoni, kom e premtimin e shpendametit që ka thonë bëndan që 4 muajve të të realizohet të eki? Shpendameti nuk ka të bëj kur gjë me këtë punë. Edhe pse ai po mundohet, ai ka premtu. Ai ka premtu, mirë, po tjetër kush po vendos për furnizimin e Prishtinës me ujë. Sa orë në ditë keni ujë kështu me reduktime që shi keni? Nuk e di, me orë në ditët, mirë, po dikon llogaritët 8 deri në 12 orë në ditët. Furnizim me ujë. Me ujë do të thotë 12 deri në 16 orë është pa ujë. Brenda ditës. Gjendja nuk është e mirë. A keni furnizim me ujë? Jo. Ku i toni të ndajë? Në Bardosh. Në Bardosh. Kena veç në rami e u dikur vëmë vjen dy, edhe në mëngjes, dhe në mëngjes në 7 ora. Gjendja është? Është i keqe. Ua? Mos me pas ujt pusit ose rezervar, nuk ja dilet. Sa orë shu të ditës për keni ujt? 3-4 orë. Keni ujt? Po. Edhe me ata me shtypjet vogël që s'mun është në bërë kur qo. Po, po a? Sa dosh. Ku jetoni, se ndatë? Jetoj me thërë në kësha tje, kur pa ushë jem. Do më ta nuk keni munges. Valoj, të nëtë mirat i kem, vishë menë s'kem. Po a? Po menë, për menë jena pak nevojë se të kejtë mirat i kem. Kur ma mirë Kosova, ty bë në konë. Shtetë, shtetë i Kosovës, ma i mirë nuk konë dy jetë. Po, pak pej menë me nuk jena pak shmirë. Shmirë.